Sen ne për shembull jemi musliman, edhe kemi prej halal, edhe kemi dëshmë shit halal, domethënë pa përmendje emrin Allahut nuk kemi prej asnjë kafsh. Edhe kemi dëshmë shit halal, por me shit halal nuk do të thotë se vetëm me bo bismillah Allahu Akbar. Allahu halal i ka një zinxhir punëve, duhet me qenë korrekt, duhet me qenë mish i mirë, duhet me qenë mish i rujtët mirë, nuk duhet me pas aromë të keqe, duhet me qenë peshoja në regull, duhet me qenë shërbimi në regull, duhet me qenë qasja në regull, duhet me qenë gjitha në regull. Edhe ne jemi munduar me i bëjmë gjitha në regull, prap njerëz ka pas cilët kanë pas bindje se ne i mashtrojmë ata. Edhe shumë fillimisht ajo më ka marrë kose, u duke ndokon ndoshta shumë i parëndësishëm me bindje që unë nuk e mashtroj. Duhet me gjetë mënyra me ditë se nuk e mashtroj. E kum pas një rast shumë të çuditshëm, po dua me ditë qytetarët, domethënë prej rasteve të rënda që kum pas. Erdhi një ditë njëri dhe tha, ti po blishe mish të ngordhur, tha dhe më ke shit mish të ngordhur mu. Thash, më shoj toka, thash unë, prej momentit, prej ati sikletit shumë matë, unë thash ma për para, mishin e fëmijëve mi e shes, i theri fëmijët e mi të ashes, thash se që e shes një mish të ngordhur. Thash ti nuk përdi ku ke artë. Ja, tha s'kom shka folje dhe shkoj. Shkoj edhe shumë më ofendoj, shumë më rëndoj, tanë nata nuk munda me fjetë, si është e mundur me mëndua që ashtu njeri ju, edhe shkoj një kohë, shkoj në 2-3 muaj, kur një dit erdi njëti. Kur erdi aty të unë, e tha, unë do me të kërkua falje. Pse me më kërkua falje? Tha, me të kërkua falje se të ku marë në qafë. Qam ke marë në qafë, tha, nuk është e vërtet që ke shqit mishë në gordura. Tha, shtia, tha, qysher dhe në përfundim, tha se, na, tha, e ka ble, një koshi joni, i ka ngordë lopa. Tha, e ka marë lopën, edhe e ka preje, edhe e ka rjep, për mësë me i shkua domë, edhe ka arë ta ka shqit ty likurën. Edhe ai ka ardhur me traktor e ka shit lëkurën e lopës. Nëse kemi ditë lëkurën që është lopës ngordhur, ai ka pronë lëkurën, na kemi i krypshim lëkurat aty, i blishim lëkurën. Edhe i krypshim por me i bën eksport. I kemi eksportuar. Jem prej eksportuesve të parë të lëkurëve në Kosovë pas luftës. Pas luftës që ka ndodhur. Edhe e kemi marrë lëkurën, ata kanë thonë e ka blej mishin. Çka ndodh? Nifar pylltarit i humb lopa. Edhe dalin me lyp lopën se ja kanë vjetë Shqipënisë. Dalin, su në gjojnë lopën. Kur këthejo në shpi, njoni thotë, jo, thotë, nuk ja kanë vjetë Shqipënisë, po ja kishë vjetë njoni, e kanë prej, e kanë gropos në filon vendin. E tha, ishte të ra shi. Tha, në për shi i shkuëm na, tha, me gjithë lopën ati. Kur e qelëm aty, gropën, tha, i lopa kishen ati këshis që kemi mëndu se ta ka shi ty mishin. Aty koka lopës ati, tha, dhe i kishë pas qerekt të shtimen dhe, nuk ishin kalb, tha kishin met. Thash, elhamdulillah, thash, apëshojsh Allahu në përshit ka quë, mu bind për rënën tonë me dëshibru. Thash, që tash, unë po i dhromë me ty.